ka nevojë për kontakte, por sot dominon individualizmi kështu në përgjithësi. Shoqëritë janë me interes konjunkturale. Mesazhi më i madh që ju dha ky vit? Nuk kam në gjithë veçantë. Nuk kam. Për çfarë? Në çdo ditë, unë jam pension tani për shkakun. Jeni pensionist? Po. Si e kaloni ditën tuaj? Ditë monotone. Janë të ngjashme, ditët janë zakonisht të ngjashme. Njëkohësisht e ka veçorinë e vetë e cila, po me diferenca fare të vogla. Po fëmijët i keni pranë? Jo, nuk, për moment jam vetëm për moment. Nuk kam jetë. Mesazhi, nuk ka në gjithë veçantë. Situata, për shembull politike, ka ato trazirat e veta, po nuk e prek drejt për drejt shtresën e ullët, si tush. Nuk e prek. Kush do të shoh punën e vetë, në kuptimin kështu. Ju i keni dashur pranë fëmijët, ka qenë vendimi juaj, atyre, apo i të dy? Nuk kam njëri, nuk kam njëri. Po me miqësinë që ju keni krijuar ndër vite, i ruani kontaktet, i takoni? Po, pa tjetër, njëri u ka nevojë për kontakte, por sot dominon individualizmi kështu në përgjithësi. Shoqëritë janë me interes konjunkturale. Që të thëmë, halve ftohtë i thonë pak. Ka që një konkluzion që ja ka sjell jeta? Po, pa tjetër. E trisë. Faleminderit.